Një tjetër indikator do me thënës është rritja e pagës mesatare në sektor, një rritje prej 15.7% në tremujorin e 3 të vitit 2022, që është në fakt pavarësisht se ne nuk jemi asnjëherë të kënaqur me nivelin e pagave në zonat rurale dhe në fshat, pagës mesatare, kemi pasur me 15.7% rritjen më të lartë krahasimisht me të gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë dhe për këtë më vjen shumë mirë. Sektori sot është shumë herë më i formalizuar se një vit më parë. Kemi një rritje të numrit të fermerve të formalizuar të pajisur me nipt fermeri prej 85.000, një rritje prej 35% më shumë se sa një vit më parë, se sa 2021. Dhe ndërkohë duhet bëj një ekspoze të asaj që është më rëndësishmja, që është prodhimi. Pa prodhim, ne nuk mund të kemi dot një bujqësi të zhvilluar dhe më pas objektiva ekonomik të rëndësishëm. Të dhënat paraprake, të parashikimit të dytë të prodhimit të gjeneruar nga Ministria e Bujqësisë, që është autoriteti ku këto dhëna gjenerohen, flasin për një stabilitet të prodhimit dhe madje dhe një rritje të lehtë, të cilën ne do të apresim pas përpunimit të dhënave nga Instat. Krahasuar me të dhënat faktike të vitit 2021, kemi një ecurim pozitive të prodhimit me një rritje të parashikuar për disa kultura si gruri për shembull në një vit si ky me 4%, elbi 22.4%, foragjer, pemët frutore me 5%, ulliri ka pasur një ecuri fantastike dhe një rritje me 39%, agrumet 9%, rushi 3%, mjalti 6%, pra kemi ruajtur gjithashtu stabilitetin e perimeve, dritrat në total kanë pasur një ecurim mjaft pozitive, dhe frutikultura shumë herë më mirë se sa viti i kaluar. Këto janë rezultate të mira nëse ne konsiderojmë dhe kushtet e vështira klimatike të këtij viti që na kanë prekur serat në prodhimin në kulturat e dyta. Mishi dhe qumshti ka pasur një rënje me 5%, por me importe të produkteve blegtorale në mënyrë konstante, dhe shohim dhe një fenomen të rënjes së importit për qumshin apo dhe për qumshin pluhur. Diskutimi për blegtorinë është sigurisht shumë kompleks, vjen për shkak të strukturës blegtorale që ne kemi, e cila është e copëzuar me ferma mjaft të vogla, me produktivitet i cili duhet të rritur më tej, probleme strukturore të madhësisë së tufës, të cilat sigurisht ne përpiqemi t'i orientojmë vazhdimisht në përmjet politikave tona zhvilluese. Është një fenomen tërësor ky, nëse shohim 10-vjeçarin e fundit në Europë, shohim një ullje të numrit të krerëve dhe të blegtorisë në 8.9% në vendet e bashkimit Europian. Gjithsesi, blegtoria, pa dyshim, është sfida jonë kryesore, më serioze, të cilën edhe gjatë vitit 2022 jemi përpjekur të adresojmë duke mbështetur blegtorët, 6.900 prej tyre, të cilët kanë marrë një mbështetje në vlerë ekonomike më të lartë ndonjëherë, dhe do të bëjmë të njëjtën gjë edhe gjatë vitit 2023. Kështu që blegtoria do të jetë prioritet. Në përmbyllje të kësaj ekspozeje për prodhimin, dua të them që edhe një herë, bazuar në të dhënat paraprake të parashikimit të dytë të prodhimit bujqësor dhe blegtoral, ne jemi në nivele të stabilizuara dhe me një rritje të lehtë. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural në objektivat e veta, kur analizon punën, e ndan prioritetet në disa fusha. Tash, e para pa tjetër është prodhimi, pa të s'kemi asgjë tjetër. Prodhimi është i pari, eksportet është një tjetër objektiv mjaft i rëndësishëm, siguria ushqimore është temeli ku ne qëndrojmë, digitalizimi është një akselerator i punëve që duam të bëjmë në bujqësi, zhvillimi rural, një program i rëndësishëm për të penetruar mirëqenie në zonat më të thella rurale të Shqipërisë, dhe padyshim peshkimi si një sektor jetik për vendin me një traditë të theksuar. Kështu që unë do t'i marr me radhë këto prioritete dhe mbi to do të bëj analizën e punës për këto për vitin që kaloi dhe prioritetet dhe punët që na presin. Eksportet. Është kali i një betejës. Kemi një objektiv të arritur dhe të tejkaluar në vitin 2022.
Ata që thonë ndryshe nuk dinë ç’flasin, këto janë shifrat e raportuara nga doganat, pra flasim për sasi, flasim për vlerë, për kamion të kaluar nga doganat në vendet ku ne tregjet që eksportojmë. Konkretisht, kemi një rritje prej 18.1% në vlerë krahasuar me vitin 2021 dhe kemi një rritje prej 15.6% në sasi, krahasuar me vitin 2021. E dash jo pa qëllim kontekstin e vështirë në të cilin kemi punuar gjatë këtij viti, ku tregjet ishin në vështirësi të mëdha, tregjet globale, ne synojmë gjithnjë më shumë të arrim tregje ndërkombëtare të sofistikuara, pra nuk është e lehtë të çosh këto produktet në këto tregje, por ja kemi dalë që raportin export-import ta përmirësojmë nga 1.3 në 2021 në 1.285 në 2022. Pra, ta përmirësojmë me 0.16 pik. Struktura e eksporteve ka pësuar gjithashtu një përmirësim cilësor, si dëshmi e vlerës së shtuar, të cilën e në fakt e kemi synim, për ta përmirësuar, rritja e eksporteve në vlerë ka si burim kryesor edhe çmimin e rritur të produktit, të papërpunuar në eksport, për ato produkte me cilësi konkurruese dhe avantazhe konkurruese. Vjetër e lehtësisht nëse krahasojmë përbërësit kryesor të strukturës së eksporteve që ne do t'i demonstrojmë, konkretisht si pas sasis, Bujqësia zë 66% të strukturës së eksporteve tona. Agroindustria është një tjetër sektor shumë i rëndësishëm që zë 31.3% dhe ne kemi parë gradualisht të rritet agroindustria si peshë specifike në gjithë vëllimin e sasis dhe për këtë më vjen mirë, në vlerë është 22.2%, pra gjithnjë më shumë po shtojmë vlerë në vendin tonë. Peshkimi, i cili ka pasur vështirësi këtë vit, ka një përqindje në sasi me 2.3% dhe blegtoria një vlerë të vogël, por gjithsesi pozitive, duhet të thënë, në strukturën totale të eksporteve. Në produktet që ne jemi duke marrë sot vlerë të shtuar në vend, janë disa kategori model, si zarzavatet e përpunuara, me domatet e pregatitura, apo të ruajtura, kastravecat e konservuar, speca, perimet e tjera, fruta, peshku i përgatitur dhe i konservuar, krustacet, molusqet. Në rastin e zarzavateve të përpunuara, është një shembull shumë interesant që për çdo njësi të rritur të eksportit në sasi, është rritur 4 herë vlera e këtij eksporti posaçërisht. Pra shumë e rëndësishme agroindustria brenda vendit. Bujqësia me 66% të peshës në sasi, dhe me 22.7% të peshës në vlerë, ku përbëhet nga frutat, nga perimet, që janë rreth 88% e gjithë kësaj shporte, dhe vlera e tregtuar ka qenë më afilar, dhe për këtë më vjen mirë, sepse do thotë që fermerët kanë mundur të marrin mundin e tyre,